në vazhdim aktiviteteve të cilat kanë nisur të organizohen në kuadër të javës frankofonisë, sot do të nisë edhe java e filmit frankofon me shfaqjen e filmave në për kinema të ndryshme dhe në për vende të ndryshme të Kosovës. Rreth filmave të cilët do të jenë prezent në kuadër të kësaj jave, në studio kemi ftuar Valon Ibraj, atashe për kulturën në ambasadën franceze që do të na njoftojë më në detaje. Valon, mëngjes dhe mirëserdhë në studio. Mirëmëngjes si për ju dhe për gjithë shikuesit. Për mes emisionit tonë, shikuesit e kemi informuar për fillimin e javës së frankofonisë, kemi shpalosur aktivitetet të cilat do të organizohen, por konkretisht sot duat dalim dhe të bisedojmë pak për javën e filmit frankofon. Sonte do të nisë shfaqja e filmave frankofon apo jo? Siç e the këtë edhe ju, javët e filmit frankofon kanë filluar me datën 7 mars dhe derisa do të vazhdojnë deri me datën 31 mars. Sonte fillon java e filmit frankofon në ora 8 në kinemon ABC, do të shfaqet filmi Afera së Kënni, i cili vjen nga Franca. Pra është një film mjaft i mirë, është film i zhanrit thriller. Gjithë filmat duhet ta thikë se gjithë filmat të cilët do të shfaqen gjatë javës së frankofon do të kenë temë pra thrillerin, do jenë thriller. A ka pas në ide që ka ardhur tek kjo vendosje për të prezantuar filmat e këtij zhanri apo ka qenë koincidencë apo ndoshta? Zakonisht ne i bisedojmë këto para se ta kemi programin e i diskutojmë me gjithë kolegët e tjerë. Kësaj rrallë ishte dëshira ambasadore që në Kosovë të kemi edhe filmat të zhanrit thriller. Ti përqejkan, me siguri. Okej, të tjera? Andaj kemi me datën në 16 mars, kemi një film i cili vjen nga Republika Qeke, është në ora 5:30, është The Wolf from Royal Vineyard, është nga Republika Qeke, i cili dhe shfaqet në Aliancën Franqeze. Andaj gjithashtu me datë 16 mars në Aliancën Franqeze, në ora 7 dhe të kemi Melody, i cili është një film i cili vjen nga Belgjika. Andaj me datën 17 mars, fillojnë filmat si që të kemë në parë në Cineplex. Do tjetë filmi Le Prochain Froage Viseré de la Coeur, i cili vjen gjithashtu nga Franca. Mandej duke vazhduar me datën 18, gjithësësi prapë në kineman në Cineplex, dhe mandej me datën 21 mars do të kemi edhe filmin i cili vjen nga Zvicra, i zhonër Trilla edhe këj, edhe i cili do të shfaqet në Cineplex. Ok. Përveç Prishtinës, do të ketë edhe vendet tjera të Kosovës? Po, përveç Prishtinës, do të ketë filmat tjera të cënë do shfaqen në 3 qytetet e Kosovës, do të kemi në kinemane Doku Festit, do kemi me datën, do filloj me datën 16 mars, i cili është filmi, filloj me filmin në Zvicran, ma ndej me datë 18 mars e kemi retro perspektiv nga filma Trilla Frances, do të ketë 3 filma në Doku Kino, ma ndej me datë 17 mars, është Afera së Kënni, film i cili vjen nga Franca, do të shfaqet në Pej, gjithashtu në të njëjtën ditë, me datë 17 mars, në ora 7, fillon është një film i zhanrit thriller, gjithashtu, i cili vjen nga Zvicra. Mandej me datë 17 mars, kemi Afera së Kënni në 7 arte në Mitrovicë. Valon, thuaj nga përvoja dhe eksperiencët e më hershme, viteve para prake, sa ka qenë interesimi audiencës shqiptare për të ndjekur filmat francez? Për ndjekur filmat francez, gjatë viteve të kaluara ka qenë një interesim mjaft i madh, por publiku është në rritje e sipër, sonte do fillojmë me javën e filmit frankofon, do shohim domethënë në fund të edicionit, do shohim se sa kemi interesim, por gjithsesi deri më tani shihet se interesimi do të jetë duke ndjekur gjithmonë në rrjetet sociale, interesimi deri më tani ka qenë mjaft i madh për të marrë pjesë në kuadër të javës e filmit frankofona, ka diçka të veçantë që si vjetë e për cilë këtë javë në krahasim me vitet? Po, gjithsesi, të gjithë filmat janë 2014-2015, janë filmat të ri dhe mendojmë që publiku kosovarë shikuesit do t'i pëlqejnë. Ok, me që jemi të kjo, nuk do të kalojmë bisedën pa i përmendur edhe këto aktivitetet që kam betur dheri në përfundim të javës frankofonisë. Dua të ceku se me datë 22 mars, kemi dy koncerte në Hamam Jazz Bar, është në koncerti dhe Joseph Edgar, është një trio, të cilet vi nga Kanada, ndërsa gjithashtu duke filluar nga ora 9, në Hamam Jazz Bar do të kemi një grupi cili vjen nga Zvicra.
Mandej kemi edhe aktivitetet e tjera të cilat vazhdojnë në kuadër të frankofonisë, e që kemi konkursin e diktimit i cili do të mbahet me datë 19 mars në Universitetin e Prishtinës. Mandej me datë 20 mars kemi është dita internacionale e frankofonisë. Gjithashtu edhe këtu do të kemi një diktim i madh ta quaj në gjuhën franke. I kemi kategoria shkollë dhe kategoria adult. Mandej me 21 mars në amfiteatrin e Universitetit të Prishtinës do të kemi konferencën për studimet në Francë. Për të gjithë ata studentë që kanë dëshirë që të studiojnë në Francë, ne do të shpalosim disa programe edukative për të marrë pjesë në studimet në Francë. Okej, a është kjo për herë parë që organizohet këtë konferencë? Jo, ka pas edhe hera tjera, po kësaj rrallë do tjetë e nivellit ma që do të ketë mundësit për gjithën, sa të jetë numëri studentve që afërsisht mund përfitojnë këtë mundësit? Këtu thjesht do jetë një konferencë ku do të shpalosen të gjitha mundësit për të studuar në Francë, edhe mandej do më thonë ata që të shirojnë të aplikojnë, mandej janë procedurat tja të cilat të vazhdojnë. Ok, që me siguri do të jetë interesant me për cilë të nxari me përso Afrimi. Valim, falim derit shumë që në ndave këto informacione për neve dhe shikuesit të anë.